Që gosë të ndëruar për fillojnë me misionin Logu, për të biseduar sonte për lajmin në base më senzacionale, po me peshë më të madhe informative të ndodhur kohëve të fundit, qo për opinionin evropian, qo për atë ndërkombëtar. Është fjala për goditjen që ja dha vota e britanikëve, Bashkimit Evropian, pasi që Britania e Madhe vendosi, apo popullata e Britanisë e Madhe vendosi që të dalë nga BE-ja. Për të diskutuar për shumë aspekte, për pasojat e këtij vendimi, qofshin ato në aspektin global, apo edhe të reflektuara për procesin tonë të integrimeve. Me ne sonte do të jetë Ramadan Ilazi, zëvendës ministër në Ministrinë e Integrimeve, i cili do të na shkoçit shumë aspekte shikuar nga prizmi edhe shtetëror. Zoti Ilazi, faleminderit që na u ky bashkangjit sot në një ditë kur nga shumë kushte është vlerësuar si ditë e rëndë për Evropën, ka pas epitete më të veçanta si ditë e zezë, ditë e trishtueshme apo ditë e keqe. Ju si vlerësuat në rand parë Po, votën kundër të britanikëve? gjitha këto epitete besoj qëndrojnë. Ishte edhe dite e keqe, ishte edhe dite e vështirë, por edhe ishte një ngjarje të shpruse për projektin e Bashkimit Evropian, i cili jo shumë kohë më parë pranoi edhe çmimi Nobel për paqe si projekti që garantoi paqe për 50 vite në kontinentin e Evropës. Çka bëri këtë lajm të jetë aq sensacional, të them kushtimisht, a nuk ka pas paralogaritje se referendumi mund Po, të sjellë rezultatin e jos? përderisa ky referendum ka qenë pjesë e fushatës elektorale në zgjedhjet që fitoi Partia Konservative në Angli, si një kompromis për të balancuar ndikimin në rritje të së djathtës ekstreme atje, askush në realitet nuk e ka dashur këtë referendum, edhe sidomos jo përgjigjen që e morën në këtë referendum, që ishte vendimi për t'u larguar nga Bashkimi Evropian. Edhe vetë kryeministri britanez, David Cameron, i cili ishte ai që propozoi referendumin gjatë fushatës, ishte Dhe ai që ishte qeverisës kundër, sigur u tërhoqën nga ai ishte kundër kundër në sens, daljes. Do thotë ai në çëm fillim e ka sqaruar që kjo është një mundësi për qytetarët e Britanisë që të deklarohen për një çështje e cila vazhdimisht ka qenë temë debati për publikun atje, duhet ta Zoti kuptojmë. Lazi, para se të kalojmë të pasojë Po. dhe të reagimin brenda BE-s, mbase për shikuesit tanë do të ishte e rëndësishme pak, edhe pse ndoshta e kemi vështirë të hyjmë në Po. strukturën shoqërore të Britanisë së Madhe, se cilët faktorë quan më shumë apo ndikuan më shumë që të votohet kundër. Si shikoni problemin, pse erdhi kjo votë? Ka pas sot shumë komente, kanë vlu portalet, kanë vlu Po. gjithandej komentatorët. Ka pas qase se orientimi konservativ, ideologjik, i ka shty Britanikët të thonë jo, apo më tepër ka pas komente se numri i madh i refugjatëve dhe marrja e vazhdueshme e Britanikëve me ta, ka pas të dhëna se vetëm brenda një viti dikun për 330.000 refugjatë i ka pranuar Britania e Madhe, apo shkaktar të tjerë, si kur për shembull është lënë Britania nga shtetet e dobta, të cilat kanë kërkuar privilegjen e BE, kurse në anën tjetër nuk kanë shprehur dëshirën të marrin edhe përgjegjësi në këtë proces, apo thjesht edhe aspektet financiare. Në debatin që u zhvillu për referendumin Britanisë së Madhe, ka dominuar argumenti ekonomik në çdo aspekt. Por një argument ekonomik i keq përdorur nga populizmi, do të thoja. Populli britanik i ushton që ata çdo javë pagojnë miliona funte për Bruxelin, sikurse duke lënë nënkuptuar që nuk marrin asgjë mbrapa, Nuk ka që qenë nuk kjo është e plotësisht e vërtetë. vërtetë, po? As pak e vërtetë. Por sikur në çdo shoqëri politike, demokratike, populizmi dominon pastaj çështjet e ndjeshme. Edhe jo shpeshherë debatet, sikur që edhe ne kemi përvojat tona në Kosovë, vendime të rëndësishme, jo nuk ja lejojmë gjithmonë ekspertëve të zhvillojnë atë debat, por dominohen nga argumente populiste. Tani, çfarë ka ardhur deri në këtë pikë? Është një kontekst më i përgjithshëm evropian, që jo vetëm në Britaninë e Madhe, por në gjitha shtetet anëtare, sidomos shtetet që janë, nëse mund të themi, klubi i themeluesve dhe klubi i shteteve të vjetra të BE-s, ka një kritik ndaj një hendeku që është krijuar mes Brukselit dhe shteteve të Bashkimit Evropian. Brukseli perceptohet si një burokraci e paprekur që nuk përfaqëson interesat shpesher, A mund të kemi pra ajo që vjen kritika shtet në shtet, Kë sikur edhe vetë është shtet shtetet, zu, po? po dhe vetë shtetet pastaj kanë kritikat e tyre.
sa qëndrojnë të kritika është një çështje tjetër. Por ky është një debat që është zhvilluar. Edhe ka pas vazhdimisht kërkesa për reformë të Bashkimit Evropian. Përpjekja më serioze ishte ajo e një kushtetute për Bashkimin Evropian që dështoi dhe u përkthye pastaj në Traktatin e Lisbonës që në shumë vitin 2007, hyri në fuqi në 2009. Kjo është reformimi më i madh institucional i Bashkimit Evropian dhe në fakt Bashkimi Evropian si entitet legal formësohet me Traktatin e Lisbonës. Legalisht si entitet nuk ka ekzistuar më parë. Në sens ka pas pak nësia më herët, qoftë po, britanikëve, qoftë danezëve, po, këtë desha të asaroj. Në për provat e referendumit. Po. Këtë desha të asaroj, që ka një debat në gjitha shtetet antare të BE-s për këtë hendekun mes Bruxellit dhe qytetarëve të Bashkimit Evropian, pidisove shqitë se një shpenzëmi pa nevojshë. Kuptotu nuk pajtum në aspektin e që është një shpenzim i panevojshëm, sepse të mirat që ka sjellë projekti Bashkimit Evropian, shumë më shumë... I shpaguan shpenzime që bënë shtetet për të mbarë. Absolutisht. Edhe kjo nuk ka vetëm një shpenzim. Por shumë nëse shikoni sa ka përfituar Polonia dhe sa vazhdojnë përfitoj nga Bashkimit Evropian, sepse Bashkimit Evropian e ka politikin e përbashkët të bujtësisë, dhe kjo është njëra prej politikave që shumë shtete përfitojnë në mos të madhe për zhvilluar bujtësinë e tyre. Pastaj politika e zhvillimit, koezionit të zhvillimit social. Kjo është një politikë që përfitojnë shumë shtete. Krahas kësaj fakti që vjen pjesë e një tregu të përbashkët, kërkon avantazhet jashtëzakonshme ekonomike. BE apo e negocion tani me në fakt ka përfunduar negociatat me SBA-n për marrëveshjen e tregtisë lirë. Dhe tani, nëse kjo marrëveshje do të hyjë në fuqi, Mbretëria e Bashkuar, më falni, Britania e Madhe, nuk do të jetë përfituese e një marrëveshje të tillë. Dhe kjo është në aspektin ekonomik një argument në disfavor të largimin nga BE. Një përpjekje për të analizuar vota kundër solli disa vlerësime sot, kryesisht që kanë dominuar, se votën kundër e dhanë më tepër kushtimisht kanë pjesa e vjetër. Pensionistët dhe pjesa mbi moshën 50 vjeçare e britanikëve. Ka një... Qa do të thotë kjo? Kjo... Kjo... Shoqëria britanike është... Po... Jo... E vjetruar edhe në aspektin jo vetëm të moshës, po atë konceptet? Po, kjo argumenti i demografisë në vota është besoj në gjithdo shoqëri, qdo masat të demokratike. Sa ma populata më e moshuar, gjithë më është më konservative, në gjithdo aspekt. Edhe besoj është edhe më shumë letë instrumentalizuar nga argumentet populiste. Se sa të rritë të cilët sot ju domës dëshmërisht duhet të besoni një debat në televizion, ju mund të bëni hulumtimin tuaj përmes internetit. Të mos i besoni vetëm një argumenti, por të vërtetoni vetë atë argument, duke bërë hulumtimin tuaj. Atë qenë ka e vërtet që Britania jep më shumë se sa merë. Por, kështu që në këtë aspekt, kjo të regon edhe një qështje tjetër të mobilitetit social, shihet që dominon populata në mosh, domon pjesa më e moshuar, edhe prekja e Bashkimit Evropian me kategoritë të ndryshme demografike është edhe një shaj tjetër, do të të rritë shumë e ndinë vetën sot evropian, para se të ndinë vetën ndoshta britanez, ose slovak, ose poljak, ose gjermans. Edhe kjo, po, nacionalistë në branda është dhe vetë. Shumë sakt. Dhe kjo është një arritje shumë e rëndësishme bashkimit. Pra, përderisa projekti Bashkimit Evropian ka përkrajnë e grupit demografik më tri, nuk e ka atë në vjetë. Shtresa demografike, po, sakt. Edhe kjo të regon edhe për punën që po e bën Bashkimi Evropian. Të rritën shumë më të informuar më të përfshin këtë projekte, studentat, përfutojnë. Po, kjo... Asu se prek shumë raporte dhe shumë rëdhenë ndërkomtare, në qovë se është një shtytje refugjatët. Apo raporti i BE-s ndaj krizave në lindjen e afër? Po, kjo kanë nxitur në debatin e ekzistues që ka qenë edhe në Britaninë e Madhe në shtetet e tjera. Pra, numri i madh i refugjatëve apo azil kërkuesve në shtetet e BE-s është prezentuar nga forcat konservative si një barre re e sistemit social në Bashkimin Evropian dhe në shtetet e tyre përkatëse. Pastaj kjo ka qenë një argument i përdorur shumë nga levizja që ka lëbuar për të larguar nga Bashkimi Evropian, që pas largimit Britania Madhe do të ketë kufit e saj më të sigurta.
që prapë nuk është një argument i cili në fakt qëndron se Britania e Madhe nuk ka pjesë e zonës Schengen, por o pjesë e tregut të përbashkët të punës. Po. Ka pas një barierë. Po, sakt, edhe shumë ju i keni kufituar të sigurt kur keni një bashkëpunim të mekanizmave të sigurisë, ku ndahen sa më shumë informata. Sulmet të cilat kanë ndodhur në Evropë gjithmonë janë kritikuar si pa shërbimet inteligjente apo shërbimet e sigurisë që nuk kanë ndarë mjaftueshëm informata mes vetë. Zoti Lazi, natyrisht se kemi shumë çka për të folur sonte, por zakonisht në këtë studio ke qenë Mustafa Erdi sa herë dhe kena folur më shumë për procesit integruese, kurse sot dhe kemi një momentum kret tjetër, duhet të flasim për proceset e cilat faktikisht e kanë ngudit procesin e integrimeve. Në sens, si është prit kjoj lajmë në qeverinë tonë? Po, sigurisht që... Dhe sa e rëzikon faktikisht Kosovën në proceset e evropiane? Sigurisht që jo mirë. Ndoshta për shumë qytetarë, ka qenë edhe një moment interesant, sepse ne po bëjmë shumë përpjekje për të antarësuar, për ka shtetet që dojnë largohen, po. Kështu që edhe kjo ndoshta e ka efektin e vetë. Por sigurisht që ka qenë lajmë jo i mirë, lajmë fakt shumë i keqë. A ka hubur Kosovani për krasit fuqishme të... Jo, e këtë duhet të asëqarojmë, që pavarësisht raporteve... Pavarësisht raporteve që kjo referendum tash përcakton mes Britanisë Madhe dhe Bashkimit Evropian, Britania Madhe ka qenë dhe bashdojnë të mbetet një për krasit fuqishme Kosovës. Mardhënjet bilaterale që ne kemi me Britaninë Madhe te i kalojnë këtë situatë, kjo është mes një shteti antar dhe bashkimit evropian. Pra nuk shë, as nuk duhet të ketë shqetësime që largimi i Britanisë Madhe nga bashkimit evropian nënkupton edhe një rishikim të mardhënjeve me ne ose me shtetet e rajonit. Shqyqim, këtë aspekt nuk duhet kemi asë një shqetësim. A reflektuar të kuptimin e përkrajës që këna mund të gëzojmë nga Britania e Madhe gjatë procesit të integrimit? Po, besoj, tani ka shtetet si që në shtetet e bashkuarat, cilët nuk janë në BE, por vazhdimisht për krajnë të ardhmen e Evropianit Kosovës. Besoj që dhe për Britaninë e Madhe, është në interes... Do të vazhdoj me ndoni kjo politikë? Besoj që do të vazhdoj. është në interes të shë Balkanin perëndimor pjesë të bashkimit Evropian. Nëse ka një proces i cili ka transformuar rajonin tonë për të mirë, ka nxitur bashkëpunim rajonal, ka krijuar platformë dhe mundësi për shtetet e cilat asnjëherë më parë nuk kanë pasur mundësi të diskutojnë për një proces normalizimit marrëdhënieve, atëherë është procesi integrimit evropian. Është një proces që po mban së bashku shtetet e rajonit. Prandaj, ky është qëllimi më serioz që ne duhet ta kemi. Atë do të ketë efekt negativ referendumi dhe dalja e Britanisë Madhe për politikën e zgjerimit të bashkimit evropian. Se kjo është politika për ne më rëndësishme. Po këtu, kërë jemi të zgjerimi, Zoti Lazi, me që se shikojmë a historikisht, diplomacia angleze ka qenë ajo që shpesher i ka parapri proceseve botërorë. Në këtë rast mund të kemi që o gjete lodhe diplomacia angleze? Po këtu nuk ka qenë shumë tash hapsir për të punuar për diplomacin sa për politikën e mbrenqme, institucionet e mbrenqme, sepse... Pa e duhet reflektuat mardhënën të Britanikëve në spaku me BE-n, po? Po, tash kjo është... Aty kemi 27 tjera shtetet e tjera. Kjo është që duhet të qarohet. Procesi i largimit de facto i Britanisë nga Bashkimi Evropian duhet zgjas 2 vite. Jenë më shumë se 80.000 faqe legislacion të cilat Britania Madhe duhet të shqyrtoj, ose rishqyrtoj. Pastaj duhet të mendoj për një raport të ri me Bashkimin Evropian. Për një traktat të ri. A do të ndikon kjo që duhet të ridefinohen marrëdhënjet politike të Britanisë me çdo shtet veç e veçta? Tregtia mes Britanisë Madhe dhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, përderi sot ka qenë pjesë e BE-s, ka qenë pjesë e tregut të përbashkët. Pas largimit do duhet të negociojë marrëveshje të veçanta tregtisë lirë me secilin vend, ose bloqe të vendeve brenda BE-s. Kështu që edhe këtu do të ketë efekt, por do të ketë një proces, nuk do ndodhë nesër me njëherë largimi i Britanisë Madhe. Pra, në aspektin legal, Britania Madhe tani, qeveria Britanisë Madhe duhet të thritet, të thirët në nenin 50 të traktatit të Lisbonës, bi bazën e këti neni, të fillojnë negociatat e largimit.
A do të thotë kjo jo që është absolute, zoti Lozi? A mund të kontestohet në një farë formë? A mund të rikthehet? Jo, nuk besoj që do të ketë rikthem, e thanë gjithë liderët politikë atje që është pranuar rezultati, do të respektohet rezultati i këtij referendumi dhe nuk besoj që do të ketë ndonjë pasaqe procesit të gjatë 2 vjeçar të negociimit për dalje. Nuk ka kthim. Unë salizova që ai vendim fund duhet të aprovohet nga kuvendi i Britanisë. Po, po nuk besoj që ka këtë mrapa, nuk besoj që kuvendi, parlamenti i Britanisë Madhe do të merë një vendim kundër vullnetit popullor. Politik, po, të qytetarë, kundër një referendumin. Kështu që në këtë aspekt, a i do tjetë më shumë një votim formal pasaj. Por, mbetet të shikohet pasojat prapë, edhe në brenda mbretërisë Britanisë Madhe. Në këtë aspekt ka pas shumë lirësime se asgjës është mësime parë. Po, sigurisht që nuk do tjetë, sepse fillimisht kjo është tjera parë që ndodhë një largimi një shteti antarë. Nuk ka një përvoj shtetet e bëjës dhe institucionet se si të silin situatë tjilë. Jënë disa takime që do të ndodhë në nivelin më të lartë, për të diskutuar të ardhën e Bashkimit Evropian, për të diskutuar projektin e bëjës se si do të duke tani pa Britaninë e Madhe. Qëfar mardënje Bashkimit Evropian duhet të ketë me Britaninë e Madhe largë bëjës. Pra ka shumë pyetje që duhet të përgjigjen institucionet krerët e shteteve antare të bëjës. Kemi edhe një ndarje... Këtu përjemi të krerët disa institucionet të bëjës, sa të kanë pas një deklarat në baset pak sa të frustruar apo të përshpituar, me të marrën lajmin për jone britanike, ata kanë, apo s'pa ku ashtu komentuan, shkoni sa më shpejt. A du të thotë kjo se kjo të regoni një frustrim dhe një mos dërëshmërit e raporteve të Britanika dhe maherët me bëjën? Nuk do të kisha interpretuar në një mënyrë tjilë. Unë mendoj që është një thirje që duhet procedura tani të filojnë. Deri një vjesh duhet të bëhet thirja zyrtare e qeverisë Britanike në njënin 50 dhe të kryon ekipet negociuse për të negociuar daljen. Sinjali që ka dashur të dërgoj besojnë këtë rasë Bashkimi Europian është edhe për shtetet e tjera antare, po dhe për qytetarët e saj që ne jemi të gatshëm për përgjithsinë që ky referendum krijon për ne. Nuk e shoh që është një reagim inatëqor ashtu si frustrimit, apo? Por është një reagim i përgjithsisë. Zotë i lazin e politikë shpesh herë proceset për cilëmi një frikë të efektit domino. Në këtë rast kemi një frikë të dyhanshme në base, një frikë nga efekti domino në kuadër të shteteve të BE-s, të tjerave, por edhe ka paralajmërimet e një efekti domino në brenda vetë Mbretërisë së Bashkuar. Sot ka pas zëra nga vetë liderja e Skocisë, por edhe nga Irlanda Veriore se konsiderohet se vota më tepër ka qenë angleze për daljen e britanikëve, se sa vota skoceze dhe irlandezit. Po i quajmë kështu kushtimisht për hir të shikuesve dhe qytetarëve që ta kemi një pasqyrë më të qartë. Dhe jemi paralajmëruar referendumin për pavarësinë e Skocisë, i cili akoma parë dështoi, por është ri aktualizuar, si edhe për irlandezët e veriut. Por në anën tjetër, ka frikë se kjo jo britanike mund të përcillet edhe me kërkesa për referendumin në vendet tjera. Si sheh këtë efektin e dominës, qoftë shikuar nga prizmi i brendshëm i Britanisë, qoftë nga realitetin i krijuar në BE? Po janë dy aspekte këtu që duhet të shikojmë. Para është kjo që po e quani ju efekti domino i brendshëm. Këtu kemi Skocinë dhe Irlandën e Veriut. Dy shtetet, rezultatet e referendumit janë pro mbetjes në Bashkimin Evropian. Bile në Skoci, dallimi mes atyre që kanë votuar për të larguar dhe atyre që kanë votuar për të mbetur është një dallim i madh. Që është pak paradoksale shikuar me tendenca të përmunda prej Britanisë, pak më parë. Kështu që edhe paralajmërimi për referendumin e dytë të pavarësisë në Skoci është bërë shumë herët nga udhëhecit e shtetit atje, që nëse Britania e Madhe do të vendosë të largohet, kjo jo do mos doshmërisht do të përfaqësoj dhe qëndrimin e Skocisë. Mbetet tash të shikojmë se si do të cilët Skocia në këtë rast, pashtu a do të vendosë Bashkimi Evropian ta pranoj Skocinë pa një proces në cilin jemi ne të negociatave, a duhet prej fillimit Skocia të filloj procesin, apo thjesht do të pranohet me një traktat veçantë. Se dhe kjo mund tjetë dekora ju se për Skocinë pastaj. Se nëse BE-ja do t'i thotë Skocisë që ju do t'futet një proces që mund të gjatë
5 deri në 10 vite, 10 vite për shtetet e rajonit Ballkanit, do shta më pak për atje, atëherë kjo mund tjetë dekurajuse për Skocinë. Por sigurisht që hapi i arshëm atje mund tjetë vendimi për referendumin për pavarësi. Një zotë Ilazi e përmendë fjallin dekurajuse. Pa. A mund tjetë dekurajuse për shumë vendit tjera, për shumë? Për Kosovën vetë, për Macedoninë, për vendit tjera që... për Turqinë? Turqia edhe vendet e tjera, Ukraina, Gjorgjia, kanë raportet veçanta dhe egziston një kontekst tjetër i marrëdhënieve mes BE-s dhe këtyre shteteve dhe një interes tjetër geopolitik dhe geostrategik. Ne si shtetet të Ballkanit perëndimor kemi marrë zotim për antarësim në BE që nga samiti i Selanikut i vitit 2003, zyrtarisht nëse mund të themi. Kështu që kjo perspektive evropiane për rajonin është jetike, edhe nëse ne sot i shikojmë pasojat e ekonomisë për Britaninë e Madhe, kjo duhet të jetë një mesazh shumë i qartë për ne. Pse është e rëndësishme ky projekt? Në anën tjetër, duke pas parasysh që ato çështjet të cilat kanë nxitur në vazhdimsi ndarjet në Ballkan vazhdojnë të besin ende një realitet, për ne politika më e mirë e sigurisë edhe zhvillimit e prosperitetit edhe paqes është jemi pjesë e projektit të bashkimit evropian. Dhe për mua nuk ka asnjë dilemë që në shtetet e rajonit do të ketë çfarë do lloj më dyshje tani pas largimit britanisë. Dhe Gazi, ambasada britanike sot në Prishtinë ka pas ndonjë aktivitet shtesë? Nuk më duket që ka pas. Nuk ka pas diçka. Jo, në veçantë ose ndonjë kontakt. Është një situatë panjohur edhe për britanikë tash. Do kërkohet kohë që të fillimisht të kuptohet realiteti i vendimit. Jo në një lëndon politik, nisën nga fakti se edhe kryeministri ka pranuar drejtësin. Kjo është një situatë shumë e vështirë tani në Britaninë e Madhe, sepse pas referendumit, kryeministri ka paralajmëruar ndërheqjen, siç e thatë edhe ju, dhe tani kjo krijon edhe pasiguri shtesë, kush do të jetë kryeministri i jashtëm. Nëse kryeministri që do të zëvendësoj zotin Cameron do të vijë nga kampi i atyre që lubuan për t'u larguar nga Britania e Madhe, atëherë kjo mund të krijojë vështirësi të reja në negociatat për largim. Mirë, zotë Ilazi, ne do të vazhdojmë të bisedim pas një blok reklamash, për arsye se na kanë mbetur shumë aspekte tjera. Shikues të nderuar, një pushim i shkurtër reklamash dhe kthehemi sërish. Shikues të nderuar, rikthehemi në emisionin Logo për të vazhduar bashkëbisedimin me zotrin Ramadan Ilazin, zëvendësministrin e Ministrisë së Integrimeve, në prizmën e referendumit të Britanisë së Madhe për dalën nga BE-ja. Në pjesën e parë folëm për shumë aspekte, zotë Ilazi shkëlqite shumë nga pasojat e mundshme të kësaj të këtij veprimi britanik. Mirpo, në qo se shikojna BE-n, pavarësisht që në parim gjithë antarët e BE-s janë të barabart, por gjithë nuk janë kontribus të barabart. BE-ja, Britanikët, dalje Britanikët ka prishur të rëkënshin mes tri shtete më të mëdha që kanë përbërë dhe filozofinë dhe idejnë një evropianizimi, kisha më thënë, të Francës, Gjermënisë dhe Britanisë. Tash Britanikët nuk janë. Qa do të kjo prishë e këti të rekanshi, shikuar edhe në aspektin e balanseve për mbranda raporteve të BE-së? Fillimisht do të përkthehet në një barë të shtuar për Gjermaninë dhe Francën për të mirë mbajt projektin evropian. Edhe ashtu Gjermanien në zhvillimet e fundit nuk ka qenë që ka pasë përkraje nga gjithë, sidomos në menaxhimin e krizës me refugjatët. Edhe për Gjermanët ka qenë zhgënjyse që shtetet të cilat dikur kërkonin të bëshin antare, u bën antare në 2004, në haruan pse ishte e rëndësishme të jenë pjesë e BE-s, edhe ishin dhe shtetet më të zëshme kundër politikës kuotës për migrantët, për refugjatët, për të ndarë gjitha shtetet nga një numër të barabartë për të kujdesur për refugjatët e luftës nga Siria. Kështu që kjo tash cilat si do të reagojnë populli gjerman dhe francez nga rritja e barës. Ka vlerësime që Britanikët kanë qenë të dytët për ka kontributi financiar. Po, bashkimi evropian financohet nga tri burime, do të është kontributet e shtetet antare, një përqindje taksës së të vëshës në shtetet antare dhe një përqindje taksës së të mirave që trektohen në bashkimin evropian.
nga shtetet e huaja. Kështu që nuk janë vetëm kontributi i shteteve antare, pra direkt një burimi kryesor i financimit, edhe thash, ekziston kjo pse të rritë kanë qenë për krasë për të qëndruar në BE, është sepse, për shembull, nëse ju jeni qytetari një shteti antar të BE-s, gjithë ku në BE paguni për shkollim shumë pak, krahasim nëse nuk jeni pjesë bashkimit evropian. Pastaj ka shumë programe shkëmbimi për krahje, për shoqëri civile, për tritje në shumë fusha, të cilat mundsojnë shkëmbim shumë të madh. Prandaj tritja në përfitues të jashtëzakonshëm të bashkimit evropian. Prandaj edhe mund të jetë njëri prej shpjegimeve apo. Por nuk qëndron argumenti që më shumë japim se sa Zoti Lazi shpesher ka pas dilema cila është Evropa, apo cila është BE-ja, çka synohet. Dikush e ka pa vetëm si një formë e re integrimit kulturor. Pa. Për të konceptit politik, ekonomik, pse jo edhe ushtarak. Mirë po, në qo se e kryposim këtë besetën të pak me një konspiracion, a e shenjë si element geopolitik të Britanikëve? Dhe sa e rrezikon këtë armë në Kosovës? Nëse do të flasim për bashkimin evropian, për mu gjithmonë piknisi është eseu i Immanuel Kantit për paqet për hershme në Evropë. Edhe ai qysh në shekullin 17, apo, propozon tri kushte. Që të kemi paqe, në një duhet të kemi, thot, parimin e mikpritjes. Që tash përkthehet në liria lëvizjes së lirë të madhrave dhe njerëzve. E dyta thot gjitha shtetet. Kur që kishim plotësuni. Sa. Besoj që po më këtë aspekt. Edhe në aspektin tradicional po më po, dhe. Falë se. Kushti dytë është që shtetet të kenë një kushtetut, një organizim qeveritar republikan, që nënkupton qytetarët zgjedhin qeverinë. Edhe me fjallë tjera shteti demokratik. Sot i kemi kriteret e Kopenhagës që mund t'jenë përfaqësuese të këtij kushte. Jeni ndërtuar mbi këto konceptet e Kantit. Po, nëse mund të nxjerrim paralele. Edhe e treta është pa krijuar një bindje që Bashkimi Evropian si një superstrukturë shoqërore, ose superstrukturë shtetërore, ka minimizuar apo ka zvogëluar kuptimin e shtetit klasik. Mirë po tash, në dalin britanikëve, sikur na dalin se me gjithatë shteti klasik është një bërthame e cila nuk mund të tjetërsohet lek. Si afrohen këto dy çështje të kundërta? Po ekziston ky debat gjithmonë dhe nëse ne shikojmë ku kemi qenë para 50 viteve, 100 viteve në këtë kontekst, ne kemi bërë një progres të madh si shoqëri njerëzore dhe koncepti liberal gjithmonë duket ai që po triumfon kur flasim për rolin e shtetit, çfarë lloj shteti dëshirojmë. Në konceptin liberal, siguria e njeriut, jo vetëm në aspektin fizik, por për te aspektit fizik, ne flasim sot për sigurinë e ushqimit, sigurinë e energjisë, është më rëndësishme se siguria e shtetit, kuptimin klasik të fjallës. Prandaj, edhe Bashkimi Evropian është mishrim i këti emancipimi politik të shoqërisë njerëzore të mos në Evropë, që duke bashkëpunuar ekonomikisht, politikisht, ne arrim shumë shumë, se sa duke qëndruar të izoluar në shtetet tona, duke shikuar gjithmonë njëri tjetrin si galues, për burimet njëjta, edhe pastaj duke përfundtuar gjithmonë në cikël vicios të edhe konfliktit. Zoti Lazi, kjo goditje, kushtimisht ta quaj BE-s, apo kjo shok traumatik, vjen kohën kur BE-ja zhvillon shumë procese, me shumë vendin, një kusisht, por edhe me vendin tonë veçantë i për liberalizimin e vizave, por edhe me Turqinë, Ukrajinën, Gjorgjinë, si shfat ju. A do të ketë ndikime marje me qështin, kushtimisht të qujtë qështin tash britanike, a do të ketë shtyri të këtyri procese? A mund të ketë reflektime? Kjo është qëtësimi më seriosi, mund të. Referendumi tash kryon një situatë të re. Kryon një frim të rejnë brenda Bashkimit Evropian, kryon një nevoj për të marë më shumë tash me pasojat e këti referendumin, politika kryesore që mund të pasoj viktima e pare e këti referendumin sa i përket BE-s është mund tjetë politike e zgjerim. Tani, ministri ashtu në Slovak ka publikisht me një deklarat u përpoq që të siguroj shtetet e Balkanit përëndimor që zotimi BE-s për zgjerim mbetet i fuqishëm.
Por Slovakia, e cila e ka dhe presidencën tash deri nga koriku deri në dhjetor, e vetme nuk do të mund të shtyjë procesin edhe politikën e zgjerimit. Pra vendime të rëndësishme, procese të rëndësishme kërkojnë edhe përkrahjen e shteteve kryesore të Bashkimit Evropian. Unë e friksojmë që do të ketë një efekt negativ edhe do të ketë një shtyrje të procesit të integrimit për vendet e Ballkanit Perëndimor. Shpresoj që mos ketë braktisje të tërsishme të politikës së zgjerimit. Por, sigurisht që referendumi do të ketë pasojë të brenda BE-s. Pra nuk kemi të bëjmë tani vetëm me largimin e Britanisë madhe nga BE-ja. Edhe si të menaxhohet ky proces. Ky referendum ka efekt edhe brenda BE-s. Kemi tash krer të shteteve anëtare që thonë që ky është një mesazh i qartë për nevojën për të reformuar Bashkimin Evropian. Çfarë kupton kjo, deri në cilën shkallë do të kërkohen këto reforma? Sa kohë do të merret Bashkimi Evropian tash me veten që të konsolidoj veten, sepse kjo një goditje për Bashkimin Evropian. Dhe pa adresuar këtë goditje dhe pasojat e kësaj goditje, vështirë që Bashkimi Evropian mund të po njëjtën kohë të përgjigjet ndaj një procesi që siguron antar të rinj brenda Bashkimit Evropian. Pra ne duhet të jemi të gatshëm të përgatitemi me pasojat më serioze nga ky referendum për perspektivën evropiane të rajonit. Unë shpresoj që të mos ketë kuptimi, por shqetësohem që do të ketë, po. Zoti Lazë, deri tash kem dëgju shumë, si që ka të ju, deklarime qoftë krerve të BE-s, po edhe të vendeve tjera. Ka pas edhe përpjekje të stadion të kontaktimit të kryetarit të Francës, zotit Holland me zojën Merkel e tjera, por stadion sot spaku nuk ka pas reagim ende të SBA-s. Keni diçka dini risi, dini reagim? Kanë qenë shumë qarta në qëndrimin e tyre, s'po ku prezidenti Obama, i cili vizitoj Londrën jo shumë largë, për të lobuar, advokuar, tek qytetarët e Britanisë madhe për të mbetur në Bashkimin Evropian. Atje nuk u prit mirë, sepse u interpretua si ndërhyrjen e çështjeve brendshme, por qëndrimi ka qenë i qartë. Tani, vetëmi lider politik atje, nëse mund qëtë lider në fakt, ma mirë të themi politikan, që ka përkrahur daljen... është kandidati republikan? Po, është kandidati republikan Trump, i cili nuk besoj që në këtë qëndrim zëmë përkraje të skemës ose leadershipit politik amerikan, në asë të mjërë. Kështu që është një lajmë i këtë që dhe për SBA-t, kontekstin e mardhënjeve transatlantike besoj. Kështu që reagimet kanë qenë dhe është një shqetësim. Nësë ju shikoni mediat amerikane, raportimet kryesore kanë bëjnë për me këtë referendum. Kështu që dërgon edhe mesazhe jo të mira për tregun e përbashkët, për ekonominë globale. Tani në bursa vetëm kemi efektet e para, edhe kjo sigurisht që një kështë shvjetë në pozitiv. Ka rëmjët fundës në raport me Franku në Zvicrën, për shumë. Është dopsimi ma, kjo mund kryoj tash një inflacion atje të vogël, por sigurisht që Britania madhe do të amenagjoj, do të amenagjoj këtë situatë, është e rëndësishme që të asëqarojmë, nuk do të ketë efekt negativ në raportet Kosovë-Britania madhe, dhe do të jetë proces që do të menagjoj, do të kërkohën 2 vite ko për të ndodhë largimi real i Britanisë madhe, dhe nuk besoj që kjo nën kuptën përfundim të mardënjeve Britanie madhe BE. Për kundra zi, mund përcidet modeli Norvegjes i mardënjeve dhe Zvicrën. Ka pasur reagime nga Rusia, por kanë qenë më të matur. E po, kush është gëzuar këti lajmi janë rusët. Po, i kanë gëzuar në rusët, por me gjithat kanë qenë më të përmbajtë. Edhe që ishte kureshtin, në fakt vetëm, në mediat në Rusi, rezultati i referendumit u publikua si vendim për pavarësi i Britanisë madhe. Pra një loj hakmarje ndaj viteve të 90-a, kur Republikat ish Republika Sovjetike njëra pas tjetës deklaronin pavarësi nga Bashkimi Sovjetik. Pra një nostalgjia tje... Po shikuar nga aspekti i sigurisë globale o ndikimeve globale, nuk del tjetë diçka shumë e rrezikshme, shikuar nga apo nisën nga fakti se Britania madhe është antare NATO-s dhe organizmave tjetë të sigurisë globale. Do të mbetë, sigurisht që... Por efekti në nivel global për ekonomin globale është negativ. Ta kemi që... A jo për sigurin, më ndoni? Për sigurin, nuk besoj që Britania madhe do të sinjalizoj
edhe largim nga NATO tani. Kjo është një aranjim krejt tjetër. Nuk besoj që në Evropë do të kthehen dilemat e sigurisë që kanë qenë më herët për shkak të këtij procesi tani. Ky proces do trajtohet me pjekuri nga gjithë edhe do të menaxhohet në mënyrën e tillë që largimi i Britanisë së Madhe do të përcitet me një traktat të ri mes BE-s dhe Britanisë për marrëdhëniet mes tyre. Dy çështje të rëndësishme që duhet i për interes të Britanisë së Madhe është çësia në tregun e përbashkët, sepse Britania përfiton nga marrëveshjet e tregtisë të lirë që ka BE-ja me shtetet e treta. Edhe e dyta do të jetë çësia në tregun e punës. Nëse jeni antar i Bashkimit Evropian, ju keni drejt pune në cilin do shtet, si kurse qytetari ati shteti. Ne kemi shumë Britanik që e shfrytëzojnë këtë drejt në vendet e BE-s dhe duhet të adresohet edhe kjo pikë. Ndoshta është pak hipotetike kjo, por duke nisur nga fakti se anglezët kanë ditë shumë të jenë original në diplomaci, a mund të themi, sipas përkurrëshën e qytetarëve, se anglezët e kanë marrë këtë vendim, më tepër që të kthehen apo Britania e Madhe, që të kthehen bashkësisë së tyre, domthonë Commonwealth-it, të ish kolonive dhe ajo është një hapësirë mjaft e gjerë, ku janë me 10 shtete dhe mund ta kompenzon një farë forme me çështje më të zgjeruar daljen nga BE-ja. Ky nuk është një argument i cili u përdore dhe nuk besoj që do të ketë një rikthim të jo në kuptimin e tendencave koloniale, për të rikthyer ndikimin ish hapësirën britanike të mbretërisë së bashkuar apo në një kohë kur kishtin edhe koloni. Commonwealth është një aranjim tjetër nga Bashkimi Evropian, po nuk është një integrim i tjetër që kemi në BE. Është një aranjim krejt tjetër, edhe tani sigurisht që për mendimin tim çfarë do bashkëpunimi që nënkupton edhe integrim gjithmonë ka sjellur të mira për qytetarët e shteteve. Nëse Britania e Madhe do të synonte një gjë tjetër, është diçka tjetër, por unë besoj që sfida tashmë një herë Britanisë do të jetë mirëmbajtja e Britanisë së Madhe fillimisht, pastaj e Mbretërisë së Bashkuar. Mirë, zotë Lazi, të rikthehemi, ta shfrytëzojmë pak kohën. Keni qenë aktual ditëve të fundit me disa vlerësime, të cilat lidhen gjithashtu me liberalizimin e vizave. Ka rësi diçka drejt për drejt në këtë proces? Jo, kemi pas një debat që është prodhuar nga një keq kuptim, ose më shumë një keq raportim i një mediumi, ku për çështën e demarkacionit të kufirit, është thënë që kinë se ministri ka nuk ka kusht, dhe kjo nuk është e vërtetë. Ministri ka sqaruar se si ky kriter ka evoluar nga 2012 deri sot. Edhe nëse ju e shikoni një udhërfyesin për liberalizim të vizave që është dhënë Kosovës në 2012, në janar, aty e keni kriter demarkimin, në fakt ju demarkimin, delinimin e kufirit me malin e zi. Ky kriter nga delinimi, bëni përpjekje për të bërë delinimin, është përkthyer në bën ratifikoni marrëveshjen për demarkacion, edhe ky qëndrim është shprehur në konferencën për shtyp të Komisionit Evropian, ku njoftohet dhe një rekomandimit për liberalizim të vizave për Kosovën. Është e qartë që pa përmbushur në këto dy kritere, Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian do të ketë vështirë të binë shtetet antare, disa për tyre skeptike për liberalizim të vizave me Kosovën, që do tjetë vendimi duhet. Ne kemi përmbyllur një proces teknik, momentin kër rekomandimi është për nga Komision Evropian, qëfar ne nuk do të bëjmë është t'japëm arsye shteteve antare që të vënojnë edhe më shumë këtë vendim për liberalizim të vizave. Kemi një situatë të rejtash që është kriju mas referendumit britanez, të presim të shikojmë se sa do t'jenë serioze pasojat për procesin e integrimit evropian shteteve të Balkanit Perëndimor, sa do të preket, me gjithë se Britania e Madhe nuk ka pjesë e zonës Schengen, referendumet gjatë ka krijuar një klim tjetër, një atmosferë jo shumë pozitive në BE, duke qenë që dhe çështja e migrantëve, refugjatëve nga vendet e luftës në lindje, ka ndikuar në forcat ekstremi djallë ta përdorin si argument për nevojen për të larguar nga BE-ja në mënyrë që Britania të mëndë këtë kontrol matë mirë të kufive. Kjo është njëri për argumentet. Atëherë kjo do të këtë vitë. Pra nuk besoj që tani Bashkimi Evropian do të lëviz më shpejt
ne po presim vendimin për liberalizim të vizave. Shqipëria po pret datën për hapjen e negociatave. Serbia po pret dritën e gjatë për hapjen e dy kapitujve 23 dhe 24 për negociata. Malizia është vetëm proces. Kemi situatën shumë të paqëndrueshme me Maqedoninë. Të flasim një paragjykim, dalja e BE-s, a mund të shtyn, falë dalja e Britanisë, a mund të shtyn BE-n që ti nxiton këtë proces për treguar një mund të jetë edhe një pasojë. Tani ne vetëm mund të spekulojmë se nuk e dim saktë çfarë. Apo një shkallë të re të promovimit të BE-s. Po njëra përgjigje mund të jetë e tillë që Bashkimi Evropian, shtetet anëtare vendosin të rikthehen zgjerimit, politikës së zgjerimit me Ballkanin me një fokus edhe më të madh. Por unë dyshoj që do tjetë diçka e tillë. Unë besoj që vëmendja aktuale e gjithë krerve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, fokusi tyre është si të menaxhojnë daljen. Amortizimi i pasojave. Ama sakt. Dhe dyshoj që në një situatë tillë, pastaj do të ketë shumë kohë për ne. Javën e ardhshme do të ketë takim të këshillit të BE-s krerve, pra dhe Merkel dhe Holland do takohen. Me katër korrik në Paris ne kemi samitin e tretë të procesit të Berlinit. Atje do të jenë edhe prezidenti Hollande dhe kancelarja Merkel, do të jetë kryeministri jon, ministri jashtëm edhe krerët e shteteve të Ballkanit Perëndimor. Ky do të jetë një moment i rëndësishëm tash, ku ne presim që ky summit të merë edhe një formë ku rikonfirmohet e ardhmja evropiane e shteteve të Ballkanit Perëndimor. Unë shqetësohem shumë që sa më shumë që vonohet nga ana e BE-s ky rikonfirmim nga nivellet më të larta, i të armës evropiane, shtetet e rajonit mund të kthehen në situata të pa... Apo në atmosfera zhgënjyse. Sak. Mos ta mbyllim këtë bisedë, pa e përmenda një aspekt, pra si se është komentu nga shumë analistë, se BE-ja mund tash që të utjet e zgjedhë një metodë të përshkallëzimit të antarët dhe vetë mërana saj. Dhe mund që këmë hanë antarët e parë dhe antarët e dytë. A mund këtë kja qasje që ne vendet e Ballkanit Perëndimor të vlerësohemi si paka shumë të bashkësis, apo të nënbashkësis së dytë? Jo, nuk... Tani, mënyra e vendimarjes në Bashkimin Evropian është e tillë që i mundësën shteteve që kanë banorë më shumë të kenë dikim më të madhe. Dhe kjo është logjika, apo jo, sepse edhe në një shtetë, mërëna një shteti, rajonet që kanë qytetarë ose banorë më shumë kanë dikim më shumë. Por mrena Bashkimit Evropian, se cili shtet trajtohet barabart në kuptimin e prezentimit, përfacimit, ndarjes e përgjithsisë e gjitha këtyre. Kështu që nuk besoj që do të ketë kategorizim të ashtë antarësisë atje, apo jo. Mire, zotë Ilaza, jemi këtë në fund të emisionit, nuk djena kam betur ndë një aspekt pa shkëqitur, për arsiu se ishte një ditë shumë e rëndësishme për fatin e shumë procesu. Ne ditët në vijim do të kuptojmë më shumë për këtë pasojat e këti referendumim, të presim për samitin e Parisit për Ballkanin Perëndimor me katër korrik, si do të zhvillohet atje, do të ketë ndonjë risi edhe për ne atje. Për Kosovën, ne duhet të vazhdojmë tutje, fokusion duhet të jenë, absolutisht. Ne nuk derimë ta një proces integrimit evropian ka konsoliduar shtetësin tonë, ka pas Bashkimi Evropian është donatori kryesor i Kosovës dhe reforma që ne kemi ndërmarrë në proces të integrimit evropian është të monitoru si zhvillimit e negociatave me Serbinë. Saksisht, dhe është një raport jetik për ne dhe vendet e Ballkanit Perëndimor. Kemi mësan që ka hynë në fuqi, fokusin dhe të jenë zbatim të kësaj kontrate historike mes nesh të Bashkimit Evropian, po presim vendimin për liberalizim të vizave. Unë nuk besoj që do të kendo një zhvedim negativ, por të presim, thash herët është të vlerësojmë drejtë se cili do tjetë efekti i referendumin politike në zgjerimit të BE-s që përfshin edhe liberalizimin e vizave. Ne kemi kryrë detyra tona mbesë në dy përgjithsi, cilat unë jam sigur që leadershipi politik do të gjej një njërë për dalë nga ngërqe që ka kapur njërin për e këtyre kritereve. Ne asnjëherë nuk e kemi komentuar o mira keq procesi i cili ka quar deri te marrveshja për demarkim, por që ne si kritere kemi edhe duhet gjejmë njërën matë mirë që të adresohen kritikat, shqetësimet, edhe ne të shkojmë për para. Nuk kemi ko për të umbër ne. Mirë, zotë Ilaza, faleminderit për këto zbërthime.
Besoj që shikuesit tanë spaku në fund kësaj dite do të kenë shumë atletë të kuptojnë se çfarë kanë bërë britanikët. Shikuesit e nderuar, jeshëm në bashkëbisedim me zëvendës ministrin e Ministrisë së Integrimit, zotin Ramadan Ilazi. Faleminderit që na ndoqët dhe vazhdoni të qëndroni me televizionin tim.